kush më mirë se sa një vajzë bionde mund na fliste për flokët e dashur mirë. Jo, do të jemi mirë shtarion, se të kemi zbuluar që profesionist në këtë fush janë shumë të mirë edhe burrat, jo vetëm gratë. Janë më të mirë se gratë. E... Nuk e di përse sa herë që flasim për make-up të mirë, për flokë të mirë, pa dyshim që janë djemë të ata që kanë shumë informacion, shumë interesante. Edhe Selma dhe Dafina tani që janë... Dakor, po ka... Për make-upin po më duhet, duhet pranuar që i kemi djemë të tanë, shumë të zotë, po kur nuk janë edhe shqiptar 100%, jam bërë të tillë dhe gjithsesi vinë për të na ndihmuar dhe për të na sjellë më shumë informacione. Kulturat janë të njëjta me Turqinë dhe Shqipërinë, jemi me Sezerin i cili na flet nëpërmjet Skype-it. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur në program. Mirëmëngjes. Përshëndetje. A të doli gjumi? Më doli. Por që nxjerrin natin tim tani në program live. Por padyshim që ti ke fjetur me këmish si çdo djalë i mbar, ke fjetur i rregulluar, i kuruar, i sistemuar, ishe edhe me orë në dorë. Se dhe, flasim pak për kujdesin që duhet të bëjmë për flokët, sidomos në periudhën përpara verës. Njëherë si ndikon në uji i detit, ndoshta edhe uji i pishinave që janë të shpesht element që na shoqërojnë përgjatë verës, tek flokët dhe si mund t'i mbrojmë ato? Kripa është në verë pak të ndjeli edhe deti. Deti e ka kripën, e ka shumë të fort, pak në e thanë shumë, dhe sa herë dalim nga deti bëhet shumë e ashë për flokët, si gurë pak e shumë. Duhet të kemi gjithmonë produktet më vete atje. Kemi edhe djelin që në thanë flokët, avash, si diçka shumë e ngrotë, edhe nuk merë të marë frymë flokët. Por, me disa produktet më të mbrojmë në ato flokët, nëse nuk e kemi edhe, e kemi flokët në gjyrën bionda, e koma shumë problem. Kështu që disa produktet pak të mbaj, dhe ta marim në veta. Shumë po flet, femra... po flet për një vaj profesional, apo mund të ketë edhe një produkt i cili mund të bëhet në shtëpi? Po flet një vaj profesional, ti e par dhe e nëzora dhe në Instagram e bëra disa pyetjet edhe më thanë qëfar mund të përdor edhe në të që duhet të përdor në vaj ose produkte profesional jo gjera tradicional sepse janë mësuar më shumë më përdoj vaj uliri ose vez hudhër edhe jam pak kundra këtyra. Pse? Jam pak kundra sepse deri tani të them drejtë nuk se kam parë në efekt deri sa ato që e kam përdorur, gjërat tradicional. Shiko, një rrugë e dy punë, jedhim në flokë, çakullon, fillojmë bëjmë gjellën, në? Se ato që thesh, janë pikë elementët që nisën për bërë gjellën. Unë s'kam parë dhe tani një rezultat, prandaj nuk e di që të thamë, po pak gjërat profesionale, çdo lloj gjë profesional. Si çfarë duhet të ketë çdo vajzë apo ndoshta edhe djalë, do ta prekim pak edhe çështjen e djemve, por çfarë duhet të kemi në çantën tonë të plazhit si produkte që duhet na shoqërojnë për kujdesin ndaj flokëve? Unë për vetë edhe vet, si çun që jam, un kam gjithmonë shampon edhe maskën në vetë. Dozë dhe unë kam pak flokë gjatë, nuk se kam aqë shkurtër. Qa kemi me dhe shampo? Shampon dhe maske. Shampo, maske dhe vaj. Që e merë shampon të këtë... Pak të tre produkte. Do më thënë, jo, e kam fjallin për shumë në shezlon, kur ne shkojmë me atë çantën tonë të plajit, përveç peshqirit, për flokët, duhet kemi dhe shampon me vete? Vetëm, jo. Një vaj duhet të ketë me vete. Vetëm për plajin po flasë. Vaj. Para së kur të eshë në detë, një vaj duhet. Duhet një vaj për flokët. E ndërsa, kur nisemi për pushime, se më pëlqejo dhe kjo si element, atëre, çfarë merë me vete, shampo të dedikuar për flokët e tu? Ekstra një shampo, mask duhet atje. Maska dhe shampo, ja. Edhe për çunat e ti duke qenë se kam flokët e gjata, po unë që për shumë kur jam gjatë verës dhe gjelin e që kur futem në ujë për shumë, se e vendos në darkë unë kur jam shpi, kura ose kur dalë, dhe nuk e, tani,
Që në të laj kokën. Edhe laj në detë për shumë. Laj në qëmë, mos e herë. Përja them edhe qunave dhe gocave që përna ndjekin, sepse qunat e dinë se bëjnë gjithë. Kur zhytemi herë në parë në detë, shkundin pak edhe gjeli, se i kemi aty edhe. Dhe disa bukurim flokët nga u i kripur, se rinë këshu si jashtë për flokët. Rinë më të fortë, dhe... Po, mire kemë. Edhe unë e kam provuar. Paske që ke pjesë e grupit. Në fakt, sa shëndetshme është që të mbash gjelin për një kohë gjatë në flokë për djemë po flakë? Sidomos gjatë verës. Gjatë verës. Mua nuk më pëlqen kure kam në gjelë dhe kur futen dhe të. Okej, si të stilosh, pak a shumë ashturi, ose nëse e ke ka qure lakoma më bukurin edhe më shkëllqim. Por pas të e fillon të bënë zboks. Gjeli, nuk duhet më mbajtë shumë. Nuk duhet mbajtë shumë. Se zërti njësh edhe për shtimin e flokve, si o mos të këgjinia femërore, për extensionat, dhe ato kërkojnë besoj një kujdes më të madhe dhe për gjatë momenteve, kur lahen apo lagen me ujnë. Po jam ato i eqin e alënëshoqës, si tonë, mbami qik flokët sa të lahen. Ma e qik sa të flokët. Si mund të kujdesemi për flokët ekstra për gjatë verës? Mund të bëhat, pak të në kur futet në detë, ose kur flijet gjumë, extensioneve duhet të bëhat gërsheta. Pak të në du gërshetë madhe, pjesa majtas edhe djaptas, ose vetëm një gërshet gjatë nga mrapa, po bërë gërshetin, pak të në ashtu mund të kudes, edhe nuk nga truat flokët. Më ndryshe, kër nuk e bën gërshetin, flokën nga trojët gjitha dhe ka mundësit dhe nuk e hapë do të pastaj. Vërtet, kër lidhen keq, bën kotka po. Kër u lidhen, vetëm duhet më gërshere dhe vetëm nga rënja mund të ruash. Wow! Vetëm ashtu mund të hapët. Shtu që do një kujdes ekstra se shkupet për periudën? Do një kujdes ekstra pak të në edhe kur jenë detë, ose kur është flokë lagur edhe flenë gjumë. A dëmton me shumë ujë detit apo ujë i pishinës? Sëpse dhe pishinat janë shumë preferuara. Jo, s'ka lidhja. S'ka lidhja, po vetëm pishinat nga që e ka kolorin, jo. Klorin, klorin, shumë i rethe. Klorin e kam flokët, po. Nga që e ka klorin, gjithmonë ndryshon flokët. Në klient, jo, pasi e kemi për në flokët, ka ikë në pëshin, kur e rrde e shofën flokët i jeshim, nga bjondje ka kalu jeshim, sash, ku e ke luer flokët? Nuk e kam luer, thot, si eshte jam fut në pëshin. Wow, reakcion kimik, po. Në ga që ekstension nuk është një flokët që është ka gjallëre nga rënja, është vdekur, e ka marrë direkt gjyrë në jeshim. E kështu që ti njesh me një vajzë në pishim bjonde, në bas një 2-3 orë është e gjenë me flok jeshil. Sa putet dhe, bëhat jeshil e flok, ose blu. E ke parë filmin 360 grad? Jo. Oke, është një film ku në një nga skenat, një nga protagonistët e kap vajzën nga flokët dhe a treq fort për të afruar ndaj vetës. Ta me qik fanë bisetën tani. Si i lidhë një këto extension ata që fort of life? E që s'këputen. E ka në gjithja në vetë e ka. Nuk hiqët. Po këto kolajët, këto produkte që përdorni për të lidhur flokun me flokun, a nuk është problem gjatë verës me nëzëtsin, a nuk rezikon që ndoshta një extension të shkëputet nga rënja kush lidhur? Ka rezik vetëm se kur e mërë edhe tërheq, ose kur je duke bërë shërë, e mërë me tërheqën bërë. Kur je duke u zënë me të dashurin në intimitet, parë kuptava. Mirë, ne besoj morëm disa këshilla Arion, se si mund të kujdesim për flokët, qëfar ishte këshilla më rëndësishme nga profesionisti, ishte që duhet vaj me vete në shezlon. Vaj specifik, tha, jo se mos idhni vaj ulliri ose vaj që përdoni për trupin, kjo është ideja. Kështu që të bëni kujdes edhe në përzjedhjen e produkteve, dhe mi të gjitha një tjetër këshill që duhet të na shoqëroj për gjatë pushimeve verore. Mos uzini me partnerin, se është këputet. Mos uzini me partnerin, se ju ikin extension ato, ose tjetra përësishë. Të merëni një shampo të dedikuar për flokët tuaj me vete, si dhe maskën për flokët që dhe ishte shumë këshillueshme në këtë periudhë të para sezonit verore. Shumë faleminderit për bisedën dhe për pranimin e humorit që e thyem pak këtë bisedë që normalisht
është një bisedë e vyer, besoj për gjithë ata që janë duke u bërë gati për pushimet e tyre dhe se kishin iden se çfarë do të merrin në sportin e tyre. Faleminderit shumë, të urojmë një ditë të mbar. E përshëndesim Cezerin, ndërsa së bashku do të përshëndetemi në këto çaste dhe me juve, sepse do t'ikim në pak publicitet edhe në pak muzikë, dhe vetëm pas pak ne do të ritakohemi me Enkin, ndoshta si e Marta e fundit me të. E Marta e fundit, gjatë si film horror, kthehemi pas pak.